Policia italiane ka arritur të neutralizojë një celul gjihadiste që vepronte në Itali dhe në Shqipëri pas një hetimi që zgjat prej 2 vitesh dhe që u zhvillua edhe në vendin ton. Në kuadër të operacionit në shtetin fqinj, policia shqiptare në bashkëpunim me Interpolin prangosi në Kavaj Albane Lezin 38 vjeç pas një urdhër kërkimi ndërkombëtar. Arrestimi i Lezit u krye në zbatim të kërkesës së Interpol Romës pas urdhër arresti të prerë një ditë më parë nga gjykata e Breshës në Itali, e cila e akuzon 38 vjeçarin Lezi për akte terroriste. Pritet që në ditët në vijim, Lezi të ekstradohet në Itali, ku do të gjykohet së bashku me personat e tjerë të arrestuar nga policia italiane. Sipas mediave italiane, në Torino policia ka arrestuar edhe nipin Alban Lezit, i cili së bashku me një shtetas italian me origjinë marokene, akuzohet se ishin pjesë e një celule xhihadiste e cila vepronte në Itali dhe në Ballkan. Sipas policisë, celula rekrutonte luftëtar për Shtetin Islamik nga vendet e Ballkanit. Përveç tre të arrestuarve janë bastisur edhe banesat e disa personave që konsiderohen si simpatizante ISIS në Lombardi, Piemonte dhe Toskana. Policia italiane tha se shtetasi marokan akuzohet për nxitje të terrorizmit në rrjetet sociale, pasi ka hartuar një dokument propagandistik për 64 faqesh për Shtetin Islamik, të cilin e ka publikuar së fundmi në internet. Të tre të arrestuarit ishin në kontakte telefonike dhe përmes rrjeteve sociale me një prej shtetasve italian më famkeq që janë bashkuar Shtetit Islamik, Anas El Abubi, që momentalisht mendohet se gjendet në Siri. Sipas hetimeve, rezulton që Anas kishte qenë edhe në Shqipëri para se të nisej për në Siri në vitin 2013. Kohët e fundit, autoritetet policore dhe hetimore italiane dhe shqiptare kanë forcuar bashkëpunimin në luftën kundër terrorizmit, pasi celula të ngjashme veprojnë në të dy vendet. Vetëm 3 ditë më parë, prokurori i Breshës Luigi Maria Deloso, i cili ka urdhëruar edhe arrestet e sotme, paralajmëroi se në Shqipëri janë zbuluar qendra stërvitje dhe propagande, si edhe qindra militant, disa prej të cilve janë në kontakt të vazhdueshëm me personazhe që lëvizin në Itali, veçanërisht në zonën e Breshës.